Policia e shtetit, sot ka rrethuar gjysmën e Tiranës, pra pjesën më aktive, ja ku e keni, nesër, pra është lajmi i dieshëm. Ndeshja Shqipëri ishull Faroe, policia plan masash, ja rrugës që blokohen rreth stadiumit nga ora 15 deri në fund të ndeshjes. Dikur kur e bën italianët këtë bulevardin, Tirana mbaronte tek xhamia e Tembeut. Pastaj u bë bulevardi, u ndërtuan shtëpi të bukura, një pjesë ngelen që u bë bloku më vonë. Pastaj kush e mban mend ku ishte muzeu, ka pasur vila tjera si ato që janë mbrapa. Këto, keni parë se janë akoma ca vila aty mbrapa, kanë qenë edhe këtu. Edhe stadiumi ishte në periferi fare të Tiranës. Kur u bë ky stadium i ri me kull sipër, u diskutua si shumë në qendër, jo në qendër letri. Dhe tani çfarë ndodh? Java 7, stadiumi 8, Tirana bllokohet nga Lana, rruga e Elbasanit deri tek presidenca, deri te bloku. Bllokohet Tirana, zemra e Tiranës, kërthiza e Tiranës, pse do bëhet ndeshje? Kur s'ka ndeshje bën lalin e event aty tek sheshi Nën Teresa, ndodh po e njëjta gjë. Domethënë, një pjesë e Tiranës ka karantinë kurit do trapi qeverisë dhe pushtetit vendor.